duhet me imitosh një personazh tani. Tani. Këdo me imitoj. Atë që të bëri që pa. Nëse imiton do tani direkt. Enim person. Enim Sheo. Enim ftesë mbaroj. Enim ne kemi pas shkollën në fakt. Dhe Eni është shumë i lezetshëm, se më kap në tri mave dhe më thot ma. Rezesia më, më thafu ishe skuq komplet. I të shumë, e, qafë shumë, më thafë, vishë të bëjmë intervjit s'ma, ma më më s'ma prish. I të shumë, Eni, për qa kje më për përgjegi? A, më më karën t'jelin kokë. Gjunat shketin e lërë atje 3 muaja, ku pëtë? Po pse më duket sikur ai bën qef atje? Po ça qefi më bura. Po i thash i lart kam një javë që s'lam pse bën më shpinë detin tha. Së shumë ka faj, edhe e një shkret, më rëndë të pika, e një shpirë të javës, të keqen avas, o të dua. E se e një ne kemi një, e një ne kam shumë gjanës.